Ndërkohë do të flasim për atë çfarë ndodhi dje në kryesinë e Partisë Socialiste, përgatitjet për zgjedhjet vendore të Partisë Socialiste por dhe të opozitës. Me mua në studio është gazetari Denis Dyrnjaja. Denis, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Shkëlqimi dhe rënja e Arben Ahmetajt. Çfarë ndodhi? Kështu e keni titulluar bisedën. Në fakt, çfarë ndodhi me Ahmetajn? Është një disheze paralajmëruar që nga shkarkimi si zëvendës kryeministër. Shkaqet duhen zbuluar dhe do ishim të gabuar nëse do vendosnim pikat mbi i si i thonë për shkaqet, por një loj abstragimi mund të bëjmë. Naturisht ka një qarjet fort midis Ramës dhe njeriut, po themin më të afër të ti deri para disa muajsh, i besoj detyra shumë të rëndësishme, deri sa e ngriti në funksion zëvendës kryeministri, i besoj portofole të rëndësishme me shumë para. Me sa duket, edhe Ahmetaj kishte mënyrën dhe qasjen e nevojshme që Ramës t'i duke aq interesant dhe punë mbaruar, derisa arriti aty ku arriti, pra në postin më të lartë poshtë vetes tij, pra poshtë Ramës. Por diçka ka ndodhur mes tyre. Në qarqe të ndryshme mediatike, po edhe politike, flitet që Ahmetaj është njeriu që ka çuar informacionin për inceneratorët tek Meta, fjala vjen. Kjo është e paprovuar, por e përfolur shumë. A është ky zhgënjimi më i madh i Ramës? Edhe kjo është një pikë pyetje. Ne na Por a mund të jetë Ahmetaj kurbani inceneratorëve? Mund të jetë kurbani inceneratorëve. Pra, kur themi kurbani, jo vetëm politik, por edhe ligjor. Ligjor, sigurisht. Kështu që politik mund ta kemi së shpejti njërin prej njerëzve të cilët spaku do ta thras në çfarë cilësie do mbetet për t'u parë, në cilësinë e njeriut që ka DNA apo në cilësinë e një personi që mund merret si i pandehur dhe i dyshuar nën hetim. Të gjitha këto janë pikë pyetje që koha do t'i tregoj dhe provoj shumë shpejt. Besoj që fakti që ka nxitim si disa hapa politik, siç është shkarkimi nga zëvendës kryeministër, heqja e spaletave politike si njeriu kryesor politik për Vlorën, që është një qark shumë i rëndësishëm. Pra ndryshimi me Blendi Klosin që është bashkë me Elisa Spiropalin mund të cilësoja si komsomolasit politik të besuar të Ramës për zgjedhje, po edhe njerëz që realisht e njohin terrenin fort dhe punojnë fort, ndryshe besoj nga Ahmetaj që besoj duhet këtë patur taktikat tjera elektorale, të cilat në Vlorë mendoj se nuk kam funksionuar pasi me sa kam informacion dhe me sa është shkruar edhe ka qarkulluar si lajm, është për çfarë Partia Socialiste në Vlorë, imagjino Partia Socialiste në Vlorë, do të thonë ku është bastion tipik i smajtës, pra i Partisë Socialiste të arrit deri në përçarje, do të thotë që gjërat atje kanë shkuar shumë keq dhe udhëheqësi politik i qarkut ka një përgjegjësi kryesore, që në këtë rast është Arben Ahmetaj. Mirë, po nuk është hera e parë që Arben Ahmetaj zhvishet nga largohet. Kam përshtypjen që kjo është hera e parë dhe e fundit. Do bëson, jo, po i referohen të shkuarës që Rama sërish të largoj dhe një herë kur pati shumë akuza duket sikur sa u harrua çështja dhe pastaj e riktheu në postë edhe më të rëndësishme. Mendoj që kjo është herë goxha e vështirë për shkak të çështjes që folëm pak më lart, pra për shkak të inceneratorëve, dyshime të mëdha, ndryshe nuk kishte asnjë arsye, ne nuk dimë asnjë arsye madhore për te i faktit që mbulohet me atë kornizën për qëtyrë më shumë dhe më mirë punët edhe etc. Fjali formale që ne kemi të dëgjuar shpesht, naturisht që shkaku kryesor të qonë në logjikën që inceneratorët janë problemi. Janë inceneratorët sepse i është kërkuar ose ka Rama ka parandjerë që do vi tek Ahmetaj steka dhe duhet bëj këtë distancimin që Rama bën që gjithsekush mban përgjegjësinë vet, që ka vendosur standardin që unë s'mbroj askënd përveç vetes time. Ose është diga që shpëton atë. Natyrisht, në politikë kështu funksionon dhe Rama e ka vendosur këtë mënyrë, këtë raport. Pra, i shet gjithë, nëse mund ta themi kështu në gjuhën popullore, i shet gjithë kur vjen puna tek halli politik i tij ose tek kostoja politike. E ka treguar këtë me Sajmir Tahirin, po e tregon këtë me Arben Ahmetaj, mund ta tregoj këtë edhe me njerëz tjerë, ka treguar se kur vjen puna tek koltuku i vet ose tek kostoja e vet politike nuk merr në kurriz askënd në fakt.
Rikthehet edhe pandemi Majko, kur u duk se u dalë. Është një lajm vetë në fakt, është një lajm vetë. Besoj që është një gjetje dërgimi i Majkos në Kukës, mendoj që është një gjetje strategjike për shkak se në atë rrethin Majko besoj që gëzon një lloj populariteti për shkak të qenies së tij për Kosovën, ndjeshmërisë, po ka një lloj ndjeshmërie pozitive dhe me sa duket Kuksi është një kala politike që Rama synon ta ketë dhe ta mbajë. Pra, përveç Gjicit që është kryebashkiak aty dhe me qira fjala i është ndarë i vllai nga jeta dhe përfitoi nga rasti që t'i shprehë ngushëllimet bashkërisht, besoj, në mënyrë njerëzore. Dhe në këtë rast, me sa kuptoj, Rama ka kuptuar që duhet marrë masa për të mos e humbur bashkinë e Kuksit, sepse Gjici duhet i ketë patur të lëkundura si me thënë kapitalet politike, kredencialet politike për ta mbajtur. Dashmë tepër që ajo bashki u mor kur Partia Demokratike nuk ishte në garë, kështu që duke u rikthyer në garë Partia Demokratike me siguri futet në një risk për të mbajtur në një mandat tjetër. Kështu që Majko do ishte një kapital i fortë politik dhe është menduar mirë. Po kështu, duke i dhënë një mundësi Majkos, Rama tregon që nuk ka paragjykime ose nuk është ai që heq xhaketat e vjetra, po pra, janë lojrat politike të Ramës që i bën her pas here në parashikueshmëri, kështu që mendoj që është një gjetje interesante, po edhe dërgimi i Spiropalit në Shkodër, në një tjetër qark të djathtë, nga Kuksi. Një tjetër qark të djathtë i fituar nga demokratët në 6 mars. Me gjithë problemet e tyre të brendshme. Dhe mendoj që një binom doshi Spiropali mund të bëjë goxha probleme për demokratët në se mund të funksionojë më mirë me Spiropalin sesa me Dona Bilali, një shkodranë. Sepse mendoj që për te fakti që është një shkodrane, e Dona Bilali nuk më duket një prodhuse elektorale. Do të thënë, mendoj që Elisa është generator politik. Shiko, ki parasysh diçka që beteja frontale që është ekspozuar së fundmi për disa kohësh, Elisa Spiropali, natyrisht i ka prodhuar asaj goxha marketing politik, le të themi. Po pra, pesh tek elektorati, po edhe në përgjithësi në publik. Pra ka krijuar një profil. Profilin e ballafaqimit fortë, po ta vësh re, ajo përplaset shpesh me Berishën, gati çdo seancë parlamentare. Mund të sjellë kosto në Shkodër. Mund të sjellë kosto, po mund të sjellë edhe përfitim, sepse e individualizon si një person të karakterit dhe profilit të fortë politik. Pra, edhe ne nuk është se kemi shumë profile të forta politike në jetën parlamentare, po ta vësh re, pak zëra janë, midis të cilëve qarkullon debati. Tjerët janë pothuajse disa njerëz që vegjetojnë aty, ngrejnë kartonat, shkojnë marrin atë rrogën, shkojnë nëpër komisione dhe nuk është se kemi një jetë të ndezur parlamentare. Midis 3-4 personave rrotullohet historia dhe debati në parlament. Flitet për konfirmime të rëndësishme të socialistëve në përbashki, Erjon Veliaj, dhe pse pati shumë diskutime në fillim, nëse do ishte Veliaj apo Belinda Balluku, mendoni se është mbyllur tashmë, e mbylli këtë debat? Po besoj që ata e konfirmuan këtë gjë. Do ishte një aventur e pa dur, me gjithë atë investim që Veliaj ka bërë në pikpamin e imazhit, s'po them për çështjen e punëve, se punët hanë diskutim. Në ka punuar aj sa që thot, apo ka punuar më pak dhe e frynë atë që thot. Për shumë për të shëtisë është në për disa lagje në Tiranë. Tirana nuk duket si Tirana, duket si, nuk e di, një qytet i pang nga cmuar. Thjesht të dalësh për shumë diku për te disa... Për te sheshit Skënderbej, mund vesh re që ka problemet mëdhaja. Po ndërkohë ne ndihmojmë Ukrainën, fjala vjen, bashkit si motra të Ukrainës. Ndërkohë që po të kalosh tek shkolla Mjal Grameno, ose diku rreth e qarja saj lagje, gjen më keq se sa ato lagjet që janë bombarduar në Ukrainë. Ka një lloj paradoksi, por gjithsesi për tek saj. E kuptoj. Njerëzit besoj që si më thonë e zgjedhin Veliajin sepse edhe opozita nuk ka lënë shije ose nuk po na krijon akoma një identitet politik për të rivalizuar Veliajin. Kthehemi tek opozita. Do kishte qenë mirë me që jemi te opozita ta kishte bërë këtë gjë. Pra, kishim nevojë ose njerëzit kanë nevojë të identifikojnë rivalin e Erjon Veliajit që sot,
Madje është vonë. Është vonë, por gjithsesi ka, do të thënë, jemi ende tek diskutimet në kampin opozitar, do dalim me një kandidat, pa një kandidat, aleatët po, më të vegjël që ankohen se as nuk po diskuton njëri me ta, po kështu zoti Meta dje tha që duhet një kandidat, besoj që tjetër, besoj që drejt kësaj do shkohet. Do hapin primaret. Shko, kjo çështja, kjo çështja e primareve me PD-n është një, nuk e di, unë të paktën nuk e besoj. Do të thënë është një demagogji. Pse? Është një demagogji sepse nuk ndodhi. Jo, patjetër, do ishte shumë mirë që ndodhte kështu. Do të thënë, biles unë mendoj që është subjektive edhe të bëhen primare brenda partisë. Do ishte më mirë që primaret ishin përtej partisë. Pra, një kandidat i cili do merrte më shumë pëlqime paraprake përtej partisë, do ishte një kandidat më i fortë. Pra, nëse PD-ja realisht e do, e dëshiron, e pranon brenda vetvete primare, të bënte një hapje të primareve dhe të shkonin qytetarët lirë, fjala vjen të vendosin për Esmeraldën, për X-in ose për Y-in që dëshirojnë. Kjo do ishte shumë më afër realitetit dhe një kandidaturë shumë e fortë sesa zgjedhja e vetë demokratëve, të cilët me thënë të drejtën më shumë i besojnë urdhrit edhe shijes kryetarit sesa një vendimarrje reale dhe produktive për zgjedhjet. Dhe ky është një gabim të cilin ata nuk po e kuptojnë. Dhe mendoj që nuk e kanë kuptuar edhe pas 11 dhjetorit. Pra 11 dhjetori ishte i thënë ndryshe dhe u bën ndryshe. U promovua ndryshe për shumë ndryshime, po nuk ndodhi asnjë ndryshim. Erdhën gjithë njerëzit e besuar të Berishës dhe nuk kishte rrymë ndryshe, nuk kishte fytyra të reja, ishin po të njëjtët njerëz besuarit dhe kjo krijoi një zhgënjim në pritshmëritë që kishim për rikthimin e Berishës. Natyrisht largimi i Bashës ishte i shumë pritur sepse futi në amorfitet Partinë Demokratike ose në një lloj si them politike teorike të thatë, të pa prekshme, të pa ndjeshme, të pa, si më thënë, jo elastike. Kështu që Berisha u prit me ndryshimin që duhet vinte dhe që nuk erdi. Ishte thjesht një gënjeshtër e lezetshme politike për t'i marrë Bashkës partinë. Po, kandidati për Bashkët, si? Ne nuk kemi parë ende që të ketë një tryezë, një diskutim se si do të shkohet në këto zgjedhje, se nëse Partia Demokratike do zhvillojë primarë, do vendosi Denisi do jetë kandidat për Tiranën, si do të bashkëpunojë më pas, çfarë do ndodhë më pas? Esmeralda, më lejo që të bëj një parantezë të vogël. Në koalicionin duan dhe zonat veçanta. Do bëj një parantezë të vogël. Doli sot lajmi që Partia e Metës, pra Partia e Lirisë u njoh me vendim gjykatës si Partia e Lirisë, pra nga Lëvizje Socialiste për Integrim. Gjykata me akt dhe vendim e një si Partia e Lirisë. Natyrisht kemi një vendim gjykatës shkallës parë për njohjen e Berishës dhe rikthimin dhe njohjen e gjithë ndryshimeve statutore e tjerë e tjerë. Por, kam betur një çështje në gjykat, pezull, e cila kryon një ngërt shumë madhë përsa i përket çështjes kandidaturave dhe një kostoje politike, natyrisht, sepse dim që ka një grupim deputetesh, sigurisht që unë hytë e ka ta njërës që mendoj që ata nuk kanë ndoj mbështetje të jashtë zakonshme elektorale. Mbështetje elektorale ka Berisha, por mund të prishim punë. Gjithsesi. Në këtë historinë e grumbullimit të shportës së votave në zgjedhjen, mund të jenë ata që mund të prishim punë në këtë rast. Pra çdo rrjedhje vote është avantazh për Ramën, ose për majorancën, ose për kandidatet e saj. Kështu që duke bërë një analogji midis aktit dhe vendimit që ka marrë gjykata në raport me Partinë e Lirisë, do ishte me vend që të ishte marrë një vendim edhe për çështjen. Po nuk ka një konflikt brenda Partisë së Lirisë, është një akt administrativ. E solla në vëmendje këtë gjë për të kujtuar që Partia Demokratike ka ende një ngërç të hapur dhe kjo do t'i krijojë patjetër një kosto elektorale në zgjedhjet lokale. Pra duhet të ishte zgjidhur kjo çështje për të parë pastaj se si do rakordoheshin dhe vendimet politike në raport me kandidatët, sepse, okay, dakord, Berisha dhe Meta mund vendosin për kandidat për Bashkët, ndërkohë që grupimi tjetër, që nuk ja dim ndikimi se sa të madh ose të vogël e ka,
por që një ndikim e ka. Sa do që tjetë kryon atë perceptimin e keshte po kryon, kë sepse një pjesë e heshtre, demokrate, por edhe elektorat i grisa. Ne kemi nga zgjedhjet e kaluara, nga 25 prilli, pra, disa vota rëshkitën me Astrid Patozin, disa me Josefina Topallin, disa me Muslimurizin, pra 4.000, 2.000, 3.000, 5.000, në fund fare, këto prodhojnë 2-3 mandatet të cilat sigurisht mund bëjnë përmbysjen e madhe të raporteve politike. Pëste. Kështu që në këtë kuptim, opozita nuk ka komoditetin që të humbasë vota. Qoftë 5, 10, 100 vota, 200 vota, 1000 vota. Në qoftë se do hym tek matematika e thjeshtë. Në qoftë se fryma, pastaj, është aq e fuqishme, sa që nuk janë të përfillshme votat e këtyre, kjo është një histori që duhet parë pastaj. Po, por shikon do një përpjekje, ne kemi parë shumë deputetë që thonë duhet kemi kandidatë për Bashkët, do më thënë të nxjerrim, por fakti që po nxitohet për primare nga njëra palë, pa bërë një kornizë, se si mund të shkojnë që ti përfshish të gjithë. Besoj që Partia Demokratike do synojë që të nxjerrë kandidatat e saj më të mirë, pastaj mund të hyet në diskutim kush është më i miri ndërmjet të dy forcave politike me partinë e Metës ose partinë e Lirisë. Kështu që ndoshta se do lëshoj kaq shpejt Partia e Lirisë mendoni sa nuk do të doj disa zona të sigurta të veta pa u futur në emra kandidatësh? Natyrisht do t'i doj, pra, po do diskutohet me kandidatën nëse besoj që bëhen të arsyshëm për të mos u qenë kaq kokfort që t'i kryen kosto vetes tyre. Nëse kandidati i PD-s është më i mirë se sa kandidati i Partisë Lirisë, besoj që Meta do ishte aq këmbgulës sa që të zgjidhë kandidatin e tij për të humbur. Ose Ana Sjelltas. Nuk e kanë këtë luks, këtë herë nuk e kanë këtë luks. Në fakt, këto zgjedhje nuk janë thjesht zgjedhje lokale. Janë një test i fortë për të dy, edhe për Metën dhe Berishën. Ndaj dhe Rama, po tregohet goxha si më thënë dinamik dhe i zgjuar në angazhimin që po bën me lëvizjet politike që po bën. Pra çdo mbajtje e çdo bashkie nga 61 që i kanë kontroll është një fitore e madhe për Ramën, sepse projektohet fitoria e zgjedhjeve të ardhshme të përgjithshme. Presim të shohim çfarë do ndodh. Faleminderit shumë që ishe me ne. Si që bisedova me ty. Mirë, do të shkojmë në Elbasan, ku duket se sërish është shtyrë seanca.